Me kërkesë të SPAK dhe firmë të GJKKO, hetuesit e byros kombëtare të hetimit ka nisur kontrolet në banesat e të afërmve të deputetit socialist Arben Ahmetaj. Hetuesit e BKH-s kanë qenë në banesën e babait të partnerës së Ahmetajt, Eriola Hoxha, e cila ndodhet në zonën e gjirit të Lalzit për kryerjen e kontrolleve me qëllim mbledhjen e provave për të provuar, akuza që rëndoi mbi ish-zëvendës kryeministrin. Emri Eriola Hoxhës përmendet në dosjen e SPAK si përfituese e një vile në zonën e Hamallajt, e cila sipas prokurorisë ka qenë më herët në pronësi të një prej biznesmenëve të inceneratorëve, Klodian Zotos. Po ashtu kontrolle janë kryer edhe në banesën e ish-gruas së Ahmetajt dhe familjarëve të tjerë të tij. GJKKO ende nuk ka aprovuar urdhër arrestin e kërkuar nga SPAK për Ahmetajn, që do t'i hapte më pas rrugë dhe shpalljes së tij në kërkim ndërkombëtar. Pasi dhe vet avokatët kanë pretenduar se deputeti socialist nuk ndodhet në Shqipëri. Ahmetaj akuzohet nga SPAK për veprat penale të korrupsionit pasiv të zyrtarve të lartë, përfshirje pasurie si dhe pastrim parash. Vet ish-zëvendës kryeministri i ka mohuar të gjitha këto akuza, duke thënë se nuk ka qenë i përfshirë në asnjë rast në tenderat për inceneratorët dhe nuk ka pasur rol vendimarrës.